Policia ka sekuestruar rreth 3 ton kanabis në Emirdit, ndërsa janë arrestuar 15 persona si posedues të saj. Droga e cila ishte në proces tharje, u zbuluar në një magazin vetëm 500 metra në dalje të qytetit të Rrëshenit, ndërsa sipas të dhënave, pronari i saj ishte shtetasi Kaseo Treqi, 45 vjeç nga Rrësheni. Ky i fundit mësohet se është arrestuar nga policia së bashku me 14 persona të tjerë, emrat e të cilëve nuk janë bërë ende të ditur nga policia. Pas shpinës time, është magazina ku u gjet sasia e konsiderueshme e drogës në Emirdit. Policia kishte marrë informacionin në rrugë operative, duke kryer edhe operacionin gjatë ditës së sotme. Ndërkohë që në këtë operacion kanë marrë pjesë rreth 100 forca policie të drejtorisë vendore të Lezhës dhe ato të ndërhyjes së shpejtë të Tiranës. Operacioni policor është zhvilluar rreth orës 15 të së mërkurës, ndërsa kanë marrë pjesë forca policie të drejtorisë vendore të Lezhës, si dhe forcat speciale të ardhur nga Tirana. Si pas burimeve, blut kishin marrë informacion në rrugë operative prej 3 ditësh për sasinë e madhe të drogës që përpunohej në atë vend, duke kryer me pas dhe operacionin. Në vendin e ngjarjes, së bashku me oficer të policisë, kanë bërritur dhe prokuror të krimeve të rënda, të cilët kanë nisur hetimet. Policia ende nuk ka konfirmuar zyrtarisht sasinë e drogës të zbuluar në këtë punishte, pasi ajo ende nuk është peshuar. Magazina ku përpunohej droga ishte ndërtuar pak kohë më parë, brenda rrethimit ku ka qenë ishpullaria e qytetit të Rrëshenit. Ky vend ndodhet 500 metra larg qendrës së qytetit të Rrëshenit, shumë pranë rrugës kryesore, që të çon drejt kthjellës. Brenda gudinave të ishpularis jetojnë dhe disa familje, ndërsa aty pranë është edhe një pikë e tregtimit ushqimor me shumicë.